Doli prap në skenë ky. Nuk keni parë gjë akoma, Bill Gates për hap panik del me paralajmërimin e frikshëm, tregon rrezikun që i kanoset gjithë botës. Miliarderi Bill Gates ka paralajmëruar se ekziston rreziku që bota të mos ketë parë ende më të keqen e pandemisë COVID-19. Manjati i teknologjisë dhe filantropisë tha se nuk donte të tingëllonte pesimist, por paralajmëroi se ekzistonte rreziku që mund të krijojë një variant edhe më transmetues dhe akoma më fatal. Ai tha se rreziku që kjo të ndodhë është mbi 5% dhe do të thotë se bota duhet të shohë akoma më të keqen e pandemisë. Nuk është herë e parë që ai bën një parashikim të tillë dhe përhap panik. Në dhjetor të vitit 2021, ai paralajmëroi mirëndjekësit e tij në Twitter që të përgatiteshin për pjesën më të keqe të pandemisë, pasi kishte paralajmëruar më parë në 2015 se bota nuk ishte gati për pandeminë e ardhshme. Gates tha për FT: "Ne jemi ende në rrezik nga kjo pandemi që të gjeneroj një variant që do të ishte më transmetues dhe akoma më fatal. Nuk ka gjasa. Nuk dua të jem një zëdënimi dhe zymtësie, por është shumë e lehtë. Është shumë e lartë se një rrezik prej 5% që kjo pandemi të mos e kemi parë as më të keqen."